Eu vou ser um Klaus. Ah. Me kam po fletë o babgjësh, Allah hile ku ke? Gjami ku ka me kon? O që so sahat more e doj, ty e shku në gjami? Qa ko lidhe mëre pëse për sahat se kam? Kur du shkaj, kur du vi? Po more u tu ta thasht je hup, o, babgjësh, se se kam për të tërsen. Pse mëre me hup? Po mëre Ankaroja është e molle. Po nuk kem shku largë dhe di gjami, që mëve ki gjami, gje? Po pe tjo në po gjami, apo thasht je hup? Ta shquhen se din, mu më një vërsh din. Po që shumë e ke shqiptar pletë aty. Si, si më i në gjami. Po pletë më adobit. Si më i në gjami, më le më fillim këni fërët këtë kuptimi. Pse? Dhe i nisha, ata të thonë të ratë të Arnaut, Arnaut, si më kam poplisin. Unë ja bëjsh a jo kastronaut, shqiptar, shqiptar. Ma e vetë një me tha për shqiptar, për thoi me dhe na hobë mundë. Që shqiptarët është astronaut, a jo astronaut, po Arnaut. Ta me e dhëjnë e shqiptarët, a, thë është Arnaut, e, okej. E ti që të këmish ku e morë? Dhe? Që shmore pëse po kjo së këmish a jote? Që ty shko më virë në veshë. Ku, ku për neve, po ti horë ko ke bo për në gjami? Që më e dhëjnë këmisha më dhe mirë? Misha me lula, more burri pla, këmishën me lula, po t'ja i tranu, e ke vish këmishën në ma rejmet. A të beshe t'gjysha me lula i këshim posë edhe aty, a lajle më shumë përda. Ku për me lula, sot në gjami pa t'pjes me lula? Po, pa që azot i kush, nuk këm thasë jam për këmishë. O, ku, ku, po t'in ashtë ata kanë thonë, po t'i si ke morë vesh? Mi, ma bëjshin kështu e prekshin e bëjshin qokë gëzën, qokë gëzën. Ku për ty horë na pas ke bo? Po pëse mëre po bëllë mirë këmisha që akotë se veshën e? Mëre plak, mëre, plak, mëre, mëre... Kërë kërë nuk pashkru në të plak, ej, hajtë më shumë përna. Për më nëjë lëkë këmë tëtë, hajtë. A po do kofe? Qitë më një. Edhe kur tëmë qokë shëqeri, qëtë shëqeri ma shumë. Të he, babë gjësh, ja ke njësë në gjuhën, a? Normal. E ja bu në një farmeni qokë shqeqera i të menu që mi thamë jokë shqeqer, pa shqeqer më këtë. Ajë me detë kukutë nësë. Kupa jotë.